Situata në Kakavijë, Rama, nuk ka arsye për t'i rënë grekut, vdekja e fëmijës tragjedi e dhimshme. Kryeministri Edi Rama reagon lidhur me situatën e krijuar në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës, ku prej 5 ditësh emigrantët shqiptar presin rrallë kilometrike për të kaluar kufirin, pasi pala greke bën tamponin në Greqi dhe punon me orar dhe kapacitet të reduktuar. Bjeri grekut, shkruan Rama me nisje të qëndrimit të tij teksa flet me një gjuhë ironike për ata që i quan patriotë irrituar. Ai heq paralele me një situatë ngjashme në Bullgari ku radha në kufi arriti në 5 kilometër, teksa thotë se natyrisht që askush mund të jetë as i lumtur dhe as i pa acaruar nervash duke pritur në karvane sfilitës në ndjellin përvëllues për të kaluar kufirin. Por as koha që jetojmë nuk është as pak normale dhe pavarësisht shumë kujt që e konsideron Covidin një sajes të oligarkisë botërore, Covidi jo vetëm ekziston, por dhe i ka futur shtetet në lloj-lloj spirale shqetësuese në përpjekjen për ta përballuar kanosjen e tij. Kakavija nuk është as ndonjë priashtim në këtë kohë të mallkuar dhe as ka ndonjë lidhje dhe ndonjë qasje as sjellje antishqiptare të fqinjve tan. Për më tepër pastaj titurë qeverisë së shtetit shqiptar pse Greqia ka vendosur një regjim të ri kufitar në të drejtën e vet dhe jo vetëm për të huajt, po edhe për vet grekët është realisht e tepërt, shkruan Rama. Lidhur me fëmijën 10 vjeç që u përplas për vdekje nga ambulanca, reagon për herë të parë dhe thotë se humbja e jetës së fëmijës që i preu rrugën autoambulancës ishte një tragjedi e dhimbshme sa s'ka. Rama paralajmëroi se ne nuk do të mjaftoheshim thjesht me ngushëllimet e sinqerta me fjalë që as nuk gjenden dot për atë familje të goditur nga kjo fatkeqësi e tmeshme, por shprehet se nuk është gjikundi as kjo një arsye për të urryer fqinjin apo mallkuar shtetin. Në vijim thotë se kur është puna për të ngritur zërin në emër të Shqipërisë, nuk ja përton as kujt asnjëherë, por shfaqsohet se në këtë rast nuk ka asnjë arsye për t'i rënë grekut dhe me palën greke kemi qenë jemi non-stop në komunikim e ata kanë bërë po bëjnë çfarë munden për ta lehtësuar lëvizjen, ndërkohë që kanë marrë vendimin të testojnë me tampon çdo kënd shqiptar, anglez, amerikan, kinez, madje edhe grek që hyn në Greqi. Në këtë linjë thotë se nga nesër, madje Greqia do të ketë kuota hyrje në çdo pikë kufitare dhe s'do të lejojë askënd asnjë pikë të hyjë për te kuotës të caktuar. Rama paralajmëron se ku shkon në Greqi për më tepër që shumica dërmuese atyre që janë, apo shkojnë drejt Kakavijës këto ditë janë resident në vendin fqinj, duhet informohet si duhet dhe të mos kërkojë nga shteti shqiptar as arsyet pse shteti grek ka zgjedhur këtë strategji për të luftuar Covidin, as që të çajmë kufirin grek me forcë apo të trashim zërin ndaj Greqisë për një vendimarrje sovrane legjitime të shtetit grek mbi regjimin anti-Covid në kufit e vet. Kryeministri shprehet se Shqipëria nuk beson se tamponat në kufi për ata që hyjnë në vendin ton kanë ndonjë efekt real në luftën kundër Covidit, por se ka dhe plot shtete që janë njësoj si Greqia që kanë zgjedhur këtë strategji.